është një kosto shumë e madhe. Kryetari dhomës së tregëtisë dhe industrisë në Lezhë, Pashk Paloka, ai është arrestuar nga policia. Dalimi i biznesmenit u bë me urdhër të prokurorisë pas hetimeve të kryera për vdekjen e një punëtori në muajin qershor të 2019-s, tek pallati që ai po ndërtonte në lagjen Beslidhja në Lezhë. Ai akuzohet për ndërtim palej, mosbatimi rregullave të sigurimit teknik dhe punësim të palishëm. Bëhet fjalë për 43 vjeçarin me iniciale MSH, i cili ra nga skela në 16 qershor të vitit të kaluar, duke ndëruar jetë në spital si pasojë plagëve. Pas hetimeve që kanë zgjatur disa muaj me kërkesë të prokurorit Sabri Kastrati, gjykata vendosi masën e sigurisë arrest me burg për Palokën. Pashk Palokaj akuzohet për ndërtim paleje, mosbatimi rregullave të sigurisë në punë dhe punësim të palishëm. Po ashtu në lidhje me këtë çështje është vendosur masa e sigurisë arrest shtëpie, edhe për drejtuesin e punimeve në subjektin ku humbi jetën punëtori. Ndërsa mësohet se janë nënhetime dhe disa zyrtar të cilët nuk kanë vepruar për të kontrolluar subjektin për kushtet e sigurisë teknike dhe dokumentacionin përkatës. Në lidhje me ndalimin e biznesmenit Palokaj ka patur një reagim edhe nga dhoma e tregëtisë dhe industrisë në Lezhë. Ndërsa shpreh indignatën për mënyrën se si po abuzohet me biznesmenët e ndershëm, ajo thotë se për rastin për të cilin akuzohet Palokaj, ka një zinxhir hallkash përgjegjëse deri tek Palokaj. Dhoma e tregëtisë në Lezhë e cilëson arrestimin e Palokajt një kurth. Sipas saj, sipërmarrësi ishte ftuar për takime dhe më pas i janë vënë prangat.